أعلانا والحق راضي حق الأبناء. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونعلم ما توسوس به نفسه ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam do të vinë ditë në gjykimit njerëz nga umeti jam njerëz nga umeti jam që kanë punë të mira sikur se kodrat e mëdha yaj'aluha Allahu haban manthura Allahu i bën hije dhe plon në të mërru sahabe në orë me bëjë punë të mirë sa kodra Allah e bo hije dhe kodra ka thonë sif hum lena ja Rasulullah në i përshkuja kush janë këta ja Rasulullah ka thonë emma innehum se për këtë atyune si ju janë qështu si ju dukën flasin si ju apo edhe natën falen edhe agjerojnë ditën këta se kanë problem punë në mirë ta e ku problemi? E problemi e kanë idhe khalau bi mahari millahi në të hekuha si tje për të rasi vetë me metë me haramin aja shkel apo si se shedikush ajtë fshin apo e fshin parën e muslimanëve e fshin derën e muslimanëve kufi qka të ka vetë dhe qëni vetë të kry puna këj njëri do të tëtë me vetmine vetë e shkatërën atë që ka bon vetmine në shëshmijet asë kështu ta pegamberi së thëmë ja bënë Allah hije dhe plona e bënë Allah gjellola hije dhe plona dhe kjo është në nëqmim i shikimit të Allah të zhjel si bënë përshqype se Allah për e shë ma shumë i bënë përshqype se njerët për e shojnë Allah në rrujnë e këtu dhe në ruar mund përshqype shumë gjëra ka herë mund shme konë edhe në shëshni apo edhe në shëshni mund shme konë ka herë edhe me të përshqype kja pëtëm e qysh po që për shambullam ka herë kur i të esë rrugës me 50 bashki me njerët nuk din ton ka e të këqyrë kja pëtëm fakti pëse s'pa din këta ku po këqyrë të eshe zënë rasën me këqyrë atje ku s'duhet edhe kjo asë si lej vetëmije se vetëmija nuk është vetëmi fizike po vetëmi nënkuptan gjitha largim të shikimit njerëzve që nuk të sojnë atëraj eshe zënë rasën për e duhet më rujt njëri Allah në rujt ose dë vetëmuet ma që e kanë daluar mu vetëmu edhe u a kam përmen disë herë se kjo kranë si i fshin punë të mirë Allah në rujtë, është katra njërën. Kja është të njët edhe një përgjit madhe. Nga se njëzit, kur të marin vështë, që ku që ka bojë, që ka bojë, i përfshin ketë njërës të mirë në ta. Andaj ti e përgjes për një losin e muslimanve, për vepër në tonë e të keqen. Andodh nga njëre, për shambull, që dikush të punësot në besë, e punësojnë, në besë namazit vetë dhe e lojnë tek arka ku duhet atje apo? Kjo namazli, kjo sprek alhamdulillah, shumica namazli e spreken i po den një edhe prek në vetëmi apo? E dhajtë një bënë be që ta që i falëna, kormo ose rastet saktume me shami ose rastet saktume me punë tira e kështë më ratë përëndaj, nuk ka diqë që i rënën në veprat, më shpejt thashtë se kërse, mos kujdesi për vetëmi. Dhe sikur se ka onë i bënë kajimë rahimullah. Shumica e devijimeve është për shkak të vetëmiveve. Shumica e njerëzve e këndru kursin, apo? Allahu alem, mirë po me siguri
të mshaftën me Allahun se në kundë kujdeshëm, e i ka poshë në Zotë i Gjellë Gjellë, hu Allah në arruj. Pa në të kujdesim për vetmin tonë, dhe tjetë vetmija jonë, kur kujdesim ndoshta ma tepër, se kurimi publikisht. Nga se aty e dëshmojmë sinqeresht, kujdesim tonë për shikimin e Allahun Gjellë Gjellë, hu. Prendaj, sot është bërë letë, Allah i shumë letë është bërë me mjetet e teknologjisë, apo shumë letë është bërë me ufut, me një sus njëri në udhubilla mund të lundrën e për botën e 50 dhe cilështë. Ati kini frikë Allah në zogjel, në internet, në fotot, në kudo që ka atje. Kini frikë Allah në gjellë uala, ato letë e ki, mund është në telefon, kështë pëlezen mesaj, Allah në më që ka jetu këshyrë, kini frikë Allah në gjellë uala, di e saj për të shëhë. Andaj, sikur që e kemi përmend disa herë, wallahi billahi, për çdo të prekme që e bën internet, Allah ka më vetë pse e hiq këto ato. Andaj ti din çka i thosh Allah xhallahu ala. Mos mendon se kur kush nuk është duke regjistruar ku po hendet çka po bën. Ki frikë Allah xhallahu ala me kom po bisedon. Nga se ka shumë që po zhvillojnë biseda ndërsjellta motra dhe vllazni përmes Facebook-ut e qateve të ndryshme, ku e di unë i rritë të tira të lifare, apo duke shkëmbi porosi, dua, Allahu të rujtë edhe ty, Allahu të nërovë të ty, Allahu të kështu, apo, pse? E pastaj, kur dalin para njerëzve, po thuj se azi nuk pëndodha, pëso. Dhe ki frikë Allah në gjelë gjelë ali hu, kusht të kalon atë drejtë me bisedu me tjetërin, kusht të kalon hisë, kusht të kalon leje për këtë punë? Ka thonë Sufjan e Theur, rahimehullah, dëgjë, kjo apërveja Sufjanit, rahimullah, ta është nda që besani këse përnët, mësë besani është e juvja. Sufjan e Theuri, rahimullah, ka thonë, nuk ka kurth që ka dështu shejtani me e fut njëri në ta e që se ka kompenzu këtë dështim për mes grusë. E kuptove? Shejtani bon kurth me qitë gjynatikun, Allah në të gjynarështë, s'ka mujtë. Apo, përëm për kësaj dere, për kësaj dere, sërë përëm për me zgrus, ja që lënë apëtën. Ka si ka thonë pejgamberi s.a.s. nuk kom lonë sprovë për bura mas meje, më të madhe se gratë. Kështë në kuptonë që veqë bura të më lujtë, po nuk kuptonë që të gratë kënë kujtës, në sjellën e tyre, në esën e tyre, në pamin e tyre, në të folën e tyre, të kënë frikë Allah në gjithë në gjelalu hu. Nga se, ndoshta në bastë të lastimit e tyre, të fjallëve tyre, një njëri në udhubila me lakmu të keqen dhe me zonë në vend, në zemër t'i kjo e keqen, atërë Allahu e din se qëfar goditje është kjo për me nru kursin pas të jartë. Duke qenë mas një duke e cka Allahu subhanahu ta'ala. A të kemi frikë Allahu gjelë gjelë lu. Të ruemi këtune mëkateve që Allahu në ruajt e rënojnë veprimtarin ton me një goditje. Që ka Allah Gjellë Vanë, këpë thotë, fe esabeha, fe esabet ha e le asir, e ka rokë shumë fortuna, një fortunë ja ka djekë gjysën, e një fortunë ja ka djekë tjetërën e një mujtë ditë fortunë, fortunë dhe, ja, një fortunë veç, një, është e një aftushme me përplasë kopështin që ke mjëllën ta, pretë me hongër pejti në gjenet, dhe ke frikë Allah Gjellë Vanë, vëllaj një pakujdesi e njërit, lezoni rast e atyme që kanë devju nga rrugë Allah Gjellewala. Një herë e ka thuj përdër me Allah Gjellewala. Pasta i ka shesmu hajtë edhe i herë. Po që e një herë e ka qitë njerë për kursi. Përëndaj, kër Allah Gjellewala je hapë një robi dyrë të mëkateve, dije se kjo njëri para se me hinë këtë mëkat, apo ka rapi i synit Zotit. Nëse Allah Gjellewala arru në robin e ti, si kurse ka arru Jusuf nëse nuk e lenë me ranë gjuna. Po në qovë se rubi insistan më ra dhe pa turp e kërkan gjinaj, atërë Allah e thotë, unë e spëtëruj mu, nuk e kimo përkrahjen time. E sitë në Allah Gjellera pa përkrahjen time, me nefës ki më rujt për gjinajta. E me qëka ki më rujt për gjinajta, me gjehlin, me qëka ki më rujt? Përndaj, mas të provokojmë i dhinë Allah Gjellera, mas të rënojmë përkrahjen e ti, ka se thash një fortun, është e mjaftushme me rënu lodhjen të ndë gjatnatës, në adhurime dhe lodhin tënde në agjerim ditën në vapën e madhe dhe dhikrin e Kurani kështu më radhë është e mjaftushme një fortunë e kësa natyre me të andru kurs në ultimit tënë e pastaj nëse nuk shkën në breg atje me dal
a përfundan dikun në deti tjetra, dikun tani Allahu e din ku shkatrohet njëri atë. Rëndësishtë e përplasët, dhe këtë përplasë i kushtën me fatalitet, pas e Allah në rrëmë.